Zjarri që shpërtheu në një lokal në Ferizaj i u shkaktoi djegje të thella disa personave. Për shkak të mungesës së një qendre shëndetësore për djegje, këta pacient u dërguan disa në spitalin e Ferizajt e disa në klinikën emergjente si dhe në klinikën e kirurgjisë plastike në qendrën klinike universitare. Specialist të fushës së kirurgjisë plastike shprehin shqetësim për mungesën e një qendre shëndetësore për djegje. Klinika kirurgjisë plastike ka personel të trajnuar edhe të edukuar për trajtimin kirurgjik edhe të djegjeve të leta edhe atyre djegjeve të rënda. Konkretisht edhe të djegjeve sipërfaqësore edhe djegjeve të thella. Mirë po mungon qendra djegjes, pra mungon objekti edhe mungon personeli tjetër shtesë i cili duhet të trajnohet posaçërisht për trajtimin special të djegjeve. Mungesën e një shërbimi shëndetësor për djegje në shoqatën e të drejtave të pacientëve e shohin me pasoja për qytetarët. Mungesa një shërbimi për djegje tregon se qytetarët kanë mungesë të madhe të shërbimit shëndetësor dhe kanë pengesa të mëdha në çastin e shërbimit shëndetësor publike. Kjo, padyshim, përveç që është në dëm të qytetarëve të Republikës Kosovës, është në dëm të buxhetit të shtetit, pasi që shteti obligohet të subvencionojë secilin qytetar smundja të cilit nuk trajtohet në Kosovë. Kjo është do të jetë një barrë për fondin për trajtim jashtë institucioneve publike. Në klinikën e kirurgjisë plastike të qendrës klinike universitare thonë se disa herë kanë bërë kërkesë për krijimin e një qendre për trajtimin e djegjeve, por që ende nuk është realizuar. Kërkesa është pothuajse që 20 vite. Edhe drejtorat që kanë qenë para meje, profesor Isniu, profesor Adnani, edhe ata janë angazhuar vazhdimisht maksimalisht për krijimin e gjendrës për djegje. Mirë po, deri tani nuk kemi pas atë përkrajën që duhet. Po të mlidhen parat që janë haxhu për dërgimin e pacientave jashtë Kosovës, me siguri minimum do të ndërtoheshin një 5 qendra për djegje. Po ka mungu mirë kuptimi. Por a mund të ketë Kosova së shpejti kësë shërbim shëndetësor për mjekimin e djegjeve të thella, ishte pyetja drejtuar Kryeministrit në detyrë Abdulla Hoti dhe Ministrit në detyrë të shëndetësis Armen Zemaj. U përgjith shkurt Kryeministri në detyrë Hoti. Sa i përket çështjes trajtimit shëndetësor, në besoj që institucionet tona shëndetësore edhe në këtë rast edhe në gjitha tjerët kanë ofru shërbimet e nevojshme në mënyrë specifike për djegjet. Besoj që emergjenca përmes mandej klinikave tjera, shërbime tjera shëndetësore, nuk kanë mungu në këtë drejtim. Unë juroj shërim të shpejt atyre që janë lëndu në këtë aksident. Në shoqatën e të drejtave të pacientëve kërkojnë nga institucionet që sa më parë të punojnë për krijimin e një shërbimi shëndetësor për djegje të thella. Unë konsideroj se duhet të ketë një plan në letër, i cili e tregon se njërën se si duhet të emilohet, qka duhet funksionoj, cilat janë shërbime që duhet të kry, edhe Ministria Shëndetësisë të bashkë me shërbimin spitalor të bëjnë përpjekje maksimale që kjo shërbim të bëhet sa më shpejt. Ndërtimi i një qendreje për djegje nuk është parapar në buxhetin e vitit 2021, të miratuar ditë më parë nga kuvendi i Kosovës.